marrë dhe tyrat dy odhe të rashtuar. Komandin të prezenterit, Major Ballo. Një ministri e cila në zemrën e saj ka padyshim adeu, veqyrat, nderin, vlera këto e cilat më shrojnë mësë mirë i qofë në trupën dhe shtaraki që ka të në trupën civile, dojnë në bëjmë të vedishëm për mundësit që na jebën, për kontributin që duhet të kemi në jatë dheut, jo vetëm në mbrojtjen e integritetit ti, por gjithashtu për të kontribuar në element që modernizojnë forcën tonë të armatosur dhe avojnë realisht një pikë referimi në rajonin tonë i cili për një ko a dushim o të turë më ta se më parë. Sot, Shqipëria është një vënd që është ngjitur në vlerësimet e aleancës tonë NATO. Sot Shqipëria është kënaqësi e madhe për gjithë ne të shohim që renditet në listën e vendeve të dalluara në NATO për të përmbushur detyrimet e saj, angazhimet në NATO, para vendeve të tjera që mbase janë më herët dhe më paranesh në atë aleancë. Por, siç e thash, e gjitha është merita juaj. Zotë Ministrë, si e shumë të fajtë, në rejtë qëjtë, në sensë.